Shkurta njëherë u ofendu shumë nga Labi. Edhe Benita reagoi që u ofendu shumë nga Labi me gjërën që bëri Labi brenda. Te me një farë mënyre e ka do me tregu shembull se qysh një person kur ti thu që më ka lëndu, më ka ofendu, deri me një pikë që unë nuk e pranoj, duhet me i qëndru kështu dhe e ka e bën shumë mirë. Është realiteti. Po të kuptoj, mos ki dert. Po po bro, këtu dalin gjërat false tani. Ka prek seriozisht. Po de çata po të them. Po mu ty s'mundet me na prek. Po e ka fjalën tani te Benita dhe te Shkurta. Jo, jo, di, aty e kena bisedu na ndul me pranë të fol për atë. Na e dim shumë mirë çaj në çaj na të thon. Kur të prek. Edhe Benita sot po ashtu. E di, po mu. Ja thash Benitës. Unë po kuptoj, po mu ai nuk e mundet me më prek. Se nuk kam diçka të cilën mundesh me më prek, a kupton? So I'm okay. Që që çfarë racisti, që çfarë racisti, bro. Pa di pse, unë e di ç'a don ky, don me shti se bia bën nervozohet e don me shti, mu nervozove me sha. Se bia është pak agresive kur e Po, kap po edhe pra, don po me e di nxjerr. shumë mirë. Prandaj po i ri bies afër tani pak, se bia vërtet është e mirë, është e sinqertë, është origjinale në atë që është. It's okay. Bia po. s'ka filtre. Po të kam thënë, ai te shumë njerëz ka ndikim. Pse ka? Se tjerët e lejnë. Po normal ti e lejon. Na, po te ja kena bisedu aty. Edhe a e ditë se pse e lejnë? E ke kuptu? Për mu shfaq pak. Prandaj them, je më i mençur se kaq. Po e di po unë, o inshallah s'dal Që hiç s'ke më nevojë intereson. nëpërmjet atij me u Po shfaq Alba ti. mu nuk më intereson, u do. Ky e realizoi veten, po ti? Ky Për realizoi Edin më mos shumë flasim e se edhe Edi po ashtu. Di Edi për Editës, po është karros. Po. Jo la Edi s'ka ja jap çat As sen unë, çaj e jo. dën as i pik. Po ti te ty u çudita. A s'kam drejt. A jo ti ki E, gjithmonë e drejt. pse, e pse s'o Klodi. kam gjuhet mu mo? Pse? Pse s'po më gjuhet mo? Se di ti e din atë përgjigje. Jo, kjo vrej, kjo sa në shijet. Japi ignorancën maksimum, se s- Po. ai e din se si japi përgjigje. Kas. Unë ma mirë edhe e thash por, ma mirë dal pi publiki se sot dal sot dal të fol pa lidhje me dikon. Po. E që s'vetën në nivel dikujna. Që unë e njoh shumë mirë kush është thjesht. Ma mirë se tonë, që ta që kështu e njoh. Apo ndoshta ta ka pak edhe këtë pjesën e frikës. Se po të plasë ndonjëherë damari, mund të thush diçka. Po bën rregull, po që unë Edhe që maksimumi ti e injoron, patjetër. unë maksimumi që muj mi thonë, nëse Po. kam në debat me të, është Fal që pjo ndërprej, po ja ka ndru venin qëti sponsorit. Lotri. Sa- Po ti Te kur vrej, flet u non kon stop te me u kon kamera, te prandaj Prishtina dallon. Rent-a-Car aty. Unë e Hard di. total, respekt. Fakti që injoron dhe fakti që këta ka frikën po ashtu, prandaj Unë është njeri i maksimumi dobët. që muj mi thonë është e, Zoti dhash bereqet për bukë që më ki kthy se unë e qaj se Yes. na bukë ba blok. Yeah, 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 yeah. Po, dhe, Aty s'bën Do them edhe një logjik tjetër? Po. Sa i të mbuk që ta Që ka është shumë e përmen. fortë? A? Sa i të mbuk që të ka përmen. Tani ajo i mbetet Dhe aty. logjika tjetër. Normal. Ai hapi parë është afrohet njëherë me të mira me njeriu. Ti nuk ja ke leju. Pasi afrohet me të mira, atëherë ja ngul thikën. Këta e ka leju që t'ju afrohet me të mira, edhe pas gjërave që ka Ja. bërë. Po keni pas muhabete me të mira, me të ngrofta me Labi, pas gjithë atyre Kur? gjërave që bëri Labi, një Kur? femër ja Po, përmendi Çfarë muhabetit familjes, kam një pasur unë me femre Labin? Çfarë muhabetit? Muhabete thjeshta, ndërsa Jo, ne ti, unë absolutisht Edi jo. s'kemi as muhabet thjesht me atë. Absolutisht. Po keni pak Alba. batuta që i shkëmbeni deri diku. Po ku e Nuk din ta ti? Po them Alba me keq. ja bë rrafsh diku. Alba ti a di çfarë është problemi jo që ti mendon lojën e se mendon që secili duhet me mendu si ti. Prap kthehemi te Jo, njëjta temë bra, ta kam s'po thënë. them këtë. Nëse unë ja mbaj rrafshin njerit, nuk do të thonë që jam tu marrë me ta, you don't get it. Po logjika ti mendon se po ta, do të thënë, Po kuptoj exactly, logjikën that's aty. what I want him to think. O zot. Okej. Alba, Okej, më mos e po kuptoje pra? Okej, mos e nxirr. Mos, Po mos nxirr sekretin, se të bëra nxirr sekretin.